Ditën e sotme ka nisur viti i ri mosimor në mbar vendin. Kështu ka ndodhur edhe në Durrës, ku nga 59 godina arsimore, 35 janë funksionale, ndërsa pjesa tjetër, pra 24 prej tyre, nuk janë funksionale. Si të flasin prindrit, ata janë të shqetësuar, megjithatë, shpresojnë që ky vit i ri mosimor do të shkojë ashtu siç duhet. Dita e sotme hapi dyert e shkollave në vendin tonë. Nxënësit janë rikthyer pas rreth 6 muaj mungesë, si pasojë situatës së krijuar nga pandemia COVID-19. Në Durrës, nga 59 godina arsimore, vetëm 35 janë funksionale. Kjo ka bërë që procesi mësimor të organizohet me turne. Vetëm në 5 shkolla në qytetin bregdetar do të zhvillohet mësimi me një turn. Ndërkohë, dita e parë e shkollës është shoqëruar me shqetësimin e prindërve jo vetëm për mbarvajtjen e procesit, por edhe mungesën e theksuar të informacionit. Keni sjell fëmijë në shkollë? Po, kemi dy goca, dy vajza. Si ju duket situata? Si pazar është për zotin, katër shkolla këtu në vend. Plus kjo punë e orarit, unë kam dy goca, një klas 6 e një klas 4. Tash ajo klas parë del nga ora 11, ajo kjo është klas 6 del nga ora 3-4 i bie që të rrinë poshtë e lartë me fëmijët në vjellë, ti më harin, ti qojnë. Unë rrinë shkollë zete, për ne është pothuaj se një kostës, se ti kështë të vishë poshtë e lartë. Shku duket mirë dhe ishala për në shkon kështu, me mbarësi. Shohim si që është për pandemija në shkatroj shdo gja. Akoma nuk është vendosur atë parë, atë dytë, një avë parë nga atë dytë, nuk është vendosur akoma e atë jemi këtu duke pritur. Me i dhe ne do përstatemi me ligjet dhe me masat që do vendosë qeveri, ja bashkë me shkollën e këta. Problemet janë këto, mesej të sielim në shkolla, nuk pjekin oraret e punës me orarin e shkollës, do janë problemet që shqetësojnë të gjithë prindrit dhe gjyshërit, apo të afrim dhe familja. Mënyra e të organizuarit mësimit është pak e vështirë për fëmijët, sepse duke kuptuar që është në shkollën fillore nuk mund të pretendosh që fëmijët të mësojë për shkak për 25 minuta të gjithë materialin që ka matematika ose abetaria. Do të thonë është diçka e vështirë edhe për prindrin. Duhet ta mendosh që prindi do të ballafaqohet vetë me gjithë vështirësitë në shtëpi. Por ajo frika më e madhe është kjo. Frika më e madhe është fakti që mund të nuk je sigurt vërtet është një formular që ti vërteton nëse fëmia jot është apo s'është i smur, por ne nuk kemi një formular që të deklarohet mësuesi është apo s'është i smur. Kështu që është pak absurde. Më të qetë janë shfaqur këtë ditë mësuesit që janë shprehur të sigurt mbi mbarvajtjen e vitit të ri mësimor. Është pak i vështirë, po do ta përballoj me sukses. Bazuar në të dhënat e zyrës vendimore arsimore Durrës, në qytetin bregdetar ka nisur vitin e ri mësimor 24.624 nxënës, nga të cilët 1.777 janë ulur për herë të parë në bankat e shkollës.